Në këto zona njerëzit vërtet mund të jenë edhe të varfër ekonomikisht. Ndodh që me të drejtë ankohen edhe për qeverisjen apo padrejtësitë e njerëzve të ndryshëm. Por ata din të jenë edhe mirë njohës ndaj begative që Zoti u ka dhuruar, që nga jeta e shëndeti deri te familja e shoqëria. Edhe në momentet më të vështira, ndjenja e mirënjohjes është si një ditë pranverore në mes të dimrit, në mes të dimrit të halleve, dhe u jep shpresë e forcë këtyre njerëzve të gatuar me virtyte. Njerëzit janë krijuar të ndryshëm në pasuri e në begati. Mirpo, Kurani ne na urdhëron që të jemi mirënjohës gjatë gjithë jetës sonë, pavarësisht se sa kemi apo si jemi. Por si mundet që të kultivohet kjo ndjenjë dhe ky virtyt kaq i vlerësuar nga Kurani dhe nga tradita profetike? Jemi nisur pikërisht sot drejt Jugrindjes së Shqipërisë për të biseduar me personalitete të ndryshme pikërisht për këtë temë kaq me vlerë dhe kaq të rëndësishme. Jemi në qendër të qytetit Pogradecit për të biseduar me imamin e xhamisë Ebu Bekër të Pogradecit, zotin Miren Mazelli. Do të bisedojmë pikërisht për mirënjohjen dhe falënderimin, se si është kultivuar në këto treva kjo vlerë dhe ky virtyt kaq i rëndësishëm për besimtarin dhe për qytetarin. I nderuar imam, thonë që për pogradecarët që janë njerëz mirënjohës, njerëz falënderues. Sa e vërtetë është kjo? Si janë pogradecarët? Unë e them me plot bindje që qytetarët e këtij rrethi janë njerëz mirënjohës dhe falënderues ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve të cilët bashkëtojnë me ta në këtë qytet. Janë mirënjohës në përgjithësi. Zoti na ka bekuar me bukuri të ndryshme të vendit. E para një herë janë mirënjohës sepse janë qytetarë të Pogradecit. Ne kemi liçenin, ndryshe nga vendet e tjera, është një liçen e rrallë, siç njihet edhe më parë Lyhnidas me emrin liçeni i dritës. Përgjithsisht njerëzit janë të butë, të kulturuar, të qetë. Mirënjohja së pari është vlerë, element dhe virtyt njerëzor. Mirënjohja shkon me falënderimin. Një njerëz që është falëndërues, natyrisht që është mirënjohës, dhanasjelltas. Mirënjohja normalisht është esenca e jetës, sepse Zoti e krijoi universin dhe gjithçka që ka në të e krijoi për njeriu, pra për të pasur jetë. Ndërsa esenca e jetës është falënderimi. Një njeri i cili nuk është mirënjohës kundrejt mirësive që e rrethojnë, kundrejt mirësive që posedojnë atë, ai normalisht edhe nuk merr kënaqësi nga ato që e rrethojnë. Ne shikojmë që në ajete dhe në hadithe të ndryshme Profeti alayhis salam na tërheq vëmendjen shumë për të qenë mirënjohës dhe falënderues ndaj mirësive të Zotit, sepse ndryshe dhe jeta do të bëhet shumë e zymt. Të thuash faleminderit është e thjeshtë, por të arrish ta ndjesh atë, do të thotë që brenda vetes të kultivosh ndjenjën e mirënjohjes. Mirënjohja është një përgjigje kundrejt gjitha mirësive që ne na janë dhuruar. Ose siç e thot edhe Ibn Arabi, është një akt dashurie dhe makam kënaqësie. Është akt dashurie për krijuesin, për veten, për jetën. Mirënjohja në fenë islame, në konceptin islam, është morali i të dërguarve që Zoti ka dërguar për mbar njerëzimin. Ky ka qenë morali më i madh që kanë patur profetët, të dërguarit e Zotit, duke qenë mirënjohës ndaj krijuesit të gjithësisë dhe ndaj njerëzve me të cilët ata kanë jetuar. Dhe morali në konceptin islam e ka burimin tek fjala e Zotit, ku thot Zoti në Kur'an i famëlart: "Wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse robrit njerëzit do përpiqeshin që t'i numëronin mirësitë dhe begatitë e Zotit, nuk do të arrinin t'i numëronin gjithë ato mirësi dhe begati që Allahu i madhëruar i ka dhuruar. Nëse robi do që kjo mirësi e madhe të heci me jetën e njeriut, me patjetër që duhet të jetë mirënjohës ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve me të cilët ai jeton në këtë shoqëri.
Në Kur'an dhe në traditën profetike, si preket mirënjohja? Në shumë vende, në Kur'an, na cilësohet ajo që kërkon krijuesi gjithësisë nga krijesat e ti, është mirënjohja dhe falenderimi. Vetë Allahu, do me thënë, në surën e parë në Kur'an, e fillon me vargun falenderimi i takon Allahut, Zotit të botrave. Gjithashtu, në surën Ibrahim, në ajetin e 7, Allahu na thotë që nëse ju falenderoni, unë do ju ashtoj të mirat. Po, në epokën e profetit Muhammed, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi të dhe e shokëve të tij në periudhën e ardhmë, si është kuptuar mirënjohja nga sahabët? Mund të tregojmë një rast shumë të thjesht. Ne e dimë shumë mirë që profeti Alayhiselam gjatë gjithë kohës i shtynte shokët e tij që të ishin falendërues kundrejt mirësive që Zoti i ka dhuruar, por jo vetëm kundrejt Zotit, edhe kundrejt njëri tjetrit. Dhe tregohet një rast kur Hazreti Ebu Bekër dhe Hazreti Omer ishin duke biseduar me njëri tjetrin dhe profeti Alayhiselam vërejnë që Hazreti Ebu Bekër mërzitet. Dhe ndërhyn me njëherë, duke i mbledhur sahabët rreth vetes dhe duke thënë që unë jam dërguar si profet midis jush. Kur të gjithë më përgënjeshtruan, Ebu Bekri ishte ai që më besoi. Dhe kur të gjithë ju më dëbuat nga vendi im, ai u bën buroj me jetën dhe pasurinë e tij për mua. Andaj vetëm për nder të atyre ditëve, askush të mos e mërzisë Ebu Bekrin. Në këtë lloj forme, profeti Alayhiselam shprehu edhe një herë mirënjohjen dhe falënderimin që kishte për shokun e tij. Ka plot ajete dhe plot hadithe që inkurajojnë njeriu që e nxisin atë për të qenë mirënjohës. Për shembull thotë Allahu Teala: "Fadhkuruni adhkurkum wa shkuruli wa la takfurun." Më kujtoni mua, t'ju kujtoj dhe unë ju. Më falenderoni që dhe unë t'ju a shpërblej. Ndërkohë profeti Alayhiselam thotë që ai i cili nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon as Zotin. Dhe prandaj njeriu duhet të jetë shumë falendërues kundrejt çdo mirësive, sepse po të shikojmë çdo gjë që posedon njeriu, përfshi këtu edhe mirësitë që e rrethojnë jetën e tij të përditshme, mund të jetë familja, shëndeti, koha, ajri që merr jeta, fiziku i tij, trupi i tij, çdo gjë, domethënë çdo gjë që na vjen në mendje në një farë forme, nuk është e jona, nuk posedojmë asgjë. Çdo gjë është mirësi, çdo gjë është dhuratë e Zotit në një farë forme. Dhe njeriu duhet të jetë i vetëdijshëm kundrejt kësaj. Në natyrë njerëzore njeriu është falendërues dhe mirënjohës kundrejt atij që i bën një të mirë, i jep një mirësi apo i bën një bamirësi dhe detyrimisht edhe brëndësia ti ja kërkon që ai ti thot faleminderit personit. Por kur shikojmë ne që çdo gjë që na rrethon ne është mirësi dhe begati e Zotit, këtu kuptojmë që atë faleminderit më shumë se që meriton krijuesi nuk e meriton as kusht tjetër. Pas së pari, mirënjohja është për Zotin e gjithësisë, për krijusin, për atë që na ka mundësuar jetën e kësaj bote dhe duke shpresuar xhenetin në botën tjetër. Pra falënderimi dhe mirënjohja së pari i takon Allahut, Zotit e gjithësisë. Njeriu në këtë botë duhet jetoj me harmoni të plot me njerëzit që rrethojnë, të jetë mirënjohës me njerëzit dhe kështu do të arrijë edhe mirënjohjen ndaj Allahut të madhëruar. Profeti Muhamedi alayhiselam është shembulltyra më e mirë e njerëzimit, ishte ai i cili e shprehte mirënjohjen, falënderimin ndaj Zotit me të gjitha shijesat e tij. Sepse të shprehurit e falënderimit dhe mirënjohjes ndaj Zotit nuk mund të jetë vetëm me shprehjen e gjuhës, por duhet të jetë me të gjitha gjymtyrët e tij, që nga gjuha, syri, dora, këmba, të gjitha gjymtyrët e tij të jenë falënderues dhe mirënjohës ndaj Zotit. Dhe këtë do sjell në kujtesë një thënie të nenës së besimtarëve, Aishës radhiyallahu anha, e cila e pa një natë prej nedve të dërguarin e Zotit që faleshe gjithë natën, saqë i ishin ëntur këmbët e tij. Dhe i tha: "O i dërguari i Zotit, a nuk ti ka falur Zoti gabimet që ke bërë?" Tha: "O Aishë, tha, a nuk mund të jem unë abdën shekura?" Pra një shprehje arabe e cila është: "A nuk mund të jem unë një rob falendërues ndaj Zotit?" Pra ky ishte profeti Muhamedi alayhiselam, që nuk e shlyente dot falënderimin dhe mirënjohjen ndaj Allahut mëdhëruar, vetëm se duke e vënë të gjithë qenin e tij, trupin e tij në mirënjohje dhe në falënderim ndaj Zotit. Tani unë nuk është se jam i kësaj fushë që të di arabishtën e të lexoj Kur'anin në gjuhën arabe, por në shqip e kam lexuar dhe e lexoj në vazhdimsi. Dhe mirënjohja
dhe një vend të rëndësishëm, mbasi Allahu njerëzit që janë mirënjohës dhe falënderues i donë shumë, i shpërblen. Ndaj kujt duhet jetë falënderues dhe mirënjohës njeriu? Ka në një renditje? Në radhë të parë, njeriu duhet jetë falënderues ndaj dhurusit më të madh, i cili e Zoti, krijuesi i gjithësisë. Ai na ka dhuruar mirësi të panumërta. Dhe Zoti thot në Kur'an, thot, ju drejtohet besimtarëve, wa in ta'udhu ni'amet Allahi la tuhsuha. Nëse do përpiqet që ti numëroni mirësit dhe begatit e Zotit, ju nuk do të mund të numëroni dot atë. Dhe po të ulemi pak të meditojmë rreth krijimit të kësaj gjësie, do të shikojmë që Zoti i Madh na ka krijuar në një vend shumë të bukur, me mirësi të panumërta. Dhe mbi të gjitha na ka krijuar trupin ton, dhe ku thot Zoti, thot wa fi anfusikum afala tubsirun, dhe në vetë tuaja thot i keni, thot, dhe nuk po i shihni këto mirësi dhe begati që Zoti ju ka begatuar. Po të meditojmë rreth krijimit ton, do shikojmë që Zoti na ka pajisur me mendin, me logjikën, me anë të saj neve të gjejmë rrugën e drejtë për të larguar rrugës së keqe dhe punëve dhe veprave të shëmtuara. Zoti i Madh na ka dhuruar dy sy, me anë të së cilës po të pyesim një të verbër i cili nuk i ka këto dy sy, do të jep të gjithë pasurinë e botës vetëm të kishte këto dy sy. Allahu i madhruar na ka dhuruar veshët me anë të cilëve dëgjojmë, duart me anë të cilëve punojmë, shkruajmë, lexojmë dhe aktivizohemi në jetën e kësaj dite. Dhe mbi të gjitha na ka dhuruar imanin, besimin, e cila nuk ka të krahasuar, dhe pas kësaj Zoti i Madh na ka mundësuar që të krijojmë dhe të kemi familjen tonë, të kemi prindrit tanë, fëmijët tanë, shoqërinë tonë, farefisin tonë. Pra njeriu duhet të jetë mirënjohës ndaj atij i cili ka dhuruar të gjitha këto mirësi. Më pas ndaj kujt duhet të jetë mirënjohës? Dhe më pas Zoti i Madh i fuqiplot e ka përmendur shumë bukur pas besimit në Zot, Allahu i madhruar ka lënë një detyrë shumë të madhe, ka lënë detyrën ndaj prindërve. Dhe thot në Kur'an, wa ka da rabbuke la ta'budu ilayahu wa bil walidayni ihsanan. Zoti i Madh ka dhënë urdhër të prerë, mos adhuroni zot tjetër me Allahun dhe me prindërit të sillen e mirë. Kjo mirënjohje e cila sot po e them për fat të keq, e zbehur në shoqërinë ku në ditët ku ne vejetojmë, ku prindërit nuk e gëzojnë atë respekt, atë dashuri, atë mirësjellje që duhet ta kenë, apo që ne si fëmijët e tyre duhet t'ia udhurojmë atyre. Pra shikoni dhe meditoni rreth pak kësaj fjale, kësaj mirësie të Allahut të Madhruar, ku Zoti i Madh e ka vënë respektimin e prindërve direkt pas adhurimit të Tij. Dhe kjo është një mirësi që ne duhet t'jemi mirënjohës ndaj Allahut të Madhruar. Pra e ka lidhur Zoti i Madh besimin e Tij me respektimin e prindërve. Pas mirënjohjes së Zotit, ne duhet t'jemi mirënjohës ndaj prindërve. Pse e them t'jemi mirënjohës ndaj prindërve? Sepse prindërit tanë janë ata të cilët kanë sakrifikuar shumë në jetën tonë për të qenë neve dikush në jetë. Pra prindërit kanë kursyer nga të ardhët e tyre. Dikush prej tyre është bërë edhe koprac, po e them në kuptimin e mirë të fjalës, duke mos shoqëruar për kafene me shoqërinë e vet, për të kursyer ato shpenzimet e vet për t'ia dhënë vajzës apo djalit, për ta shkolluar dhe për ta parë fëmijën e tij dikush në jetë. Dhe këta prindër, këto fjalë që po i them unë në këtë intervistë, janë të pakta mirënjohja që duhet të kemi ndaj prindërve tanë. Madje Zoti i Madh edhe pas ndrimit, pas vdekjes së tyre, na ka lënë detyrë që ne të lutemi për ta. Dhe kjo është një dua, një lutje në namaz, të cilën e bën çdo musliman, edhe muslimane, në fund të namazit, ku thon Rabbena atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar. O Zoti ynë, na jep mirësi në këtë botë edhe në botën tjetër dhe na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. Rabbena kfirli wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yakumu lisab. O Zot, më fal mua dhe prindërit e mi dhe të gjithë besimtarët ditën e llogarisë. Pra, e gjithë kjo përmbledh mirënjohje ndaj Zotit, mirënjohje ndaj prindërve, mirënjohje ndaj shoqërisë. Pra besimtari është i lidhur si ato hallkat e zinxhirit që nga besimi mirënjohje ndaj Zotit, me mirënjohjen me prindërit edhe me shoqërinë ku neve jetojmë. Njeriu kur është mirënjohës, a është më i lumtur apo s'ka të bëjë fare me lumturinë? Mirënjohja patjetër që është shtyn njeriu të përjetojë ndjenja të lumturisë. Të jesh mirënjohës do të thotë të jesh i kënaqur me gjërat që të janë dhënë dhe të falenderosh për ato që të janë dhënë. Patjetër që njeriu kur është mirënjohës e di që çdo gjë i është dhënë si dhuratë, një mundësi e re për ta shfrytëzuar atë deri në fund, dhe patjetër që përjeton ndjenjat e lumturisë. Vetë nga studimet që janë bërë nga psikologë të ndryshëm, është vërtetuar që kur njeriu është falenderues dhe mirënjohës, brenda tij hormonet e lumturisë rriten akoma më shumë dhe kjo i mundëson atij që të ketë një jetë sa më të lumtur dhe të gëzojë më shumë mirësi që ai ka. Po, më konkretisht një qytetar shqiptar, pse duhet jetë mirënjohës? Për shembull, se ne e dimë që plot vuajtje kanë qytetarët shqiptarë dhe duke i krahasuar
me fqinjit dhe akoma më shumë me qytetarët europian. Edhe pse duhet jetë mirënjohës? Njeriu duhet jetë mirënjohës kundrejt çdo individi që i mundson atij një të mirë. Dhe në krye të kësaj mirënjohje vjen Zoti, thamë, sepse ai ka mundësuar më shumë të mira njeriut. Por nga ana tjetër, historia njerëzimit ka treguar që popujt kanë vuajtur vështirësi të ndryshme, ndërto kanë qenë edhe shqiptarët, ku në komunizëm ka qenë i privuar nga shumë gjëra, ka qenë i privuar ndoshta edhe nga mirësi të ndryshme, ndërto ishte liria, ishte drejta e të jetuarit lirshëm, jo nën diktaturë, por që në atë periudhë kohore nuk e kishim. Ndërkohë sot, në kushtet ku ne jetojmë sot, jemi të lirë, mund të veprojmë si duam, e shijojmë në një farë forme lirinë, por nga ana tjetër ka momente ku njeriu mund të ketë pasuri, po nuk i shërben ajo pasuri, sepse nuk ka mirësi në atë popull, nuk ka mirëqenje. Mund ta kesh lekun, por nuk e ke, nuk gjendet produkti që ti do ta blesh atë me lekun. Ndërkohë që ne sot i kemi të gjitha, duke filluar që nga liria, duke filluar që nga mundësitë që ne duam të bëjmë çdo gjë dhe jemi të lirshëm ta bëjmë, nga ana tjetër mirëqenja është në maksimum dhe kur shikon të gjitha këto, njeriu është e pamundur që të mos falenderojë, dhe sidomos një individ shqiptar, një besimtar shqiptar, kur është brenda të gjithë këtyre mirësive në vendin ku jeton, në Shqipërinë ku ne jetojmë, kërkon dy fish falënderim, kërkon dy fish falënderim sepse kemi edhe sot në shekullin ku ne jetojmë, ka plot vende të botës që janë të privuar nga shumë gjëra, dhe kur shikojmë, sidomos në vendet e Afrikës apo në vendet tjera ku mund të jetë diktatura, ku njerëzit nuk mund të jetojnë ashtu si duhet, madje ka prej atyre vendeve që njerëzit nuk e jetojnë dot lirshëm edhe besimin e tyre. Për mos më dhënë shembuj konkret shtetesh, por që ekziston një diçka e tillë edhe në kohët e sotme. Prandaj mendoj se liria është diçka e veçantë që shqiptarët duhet të falenderojnë Zotin më së shumti për këtë mirësi të madhe. Njerëzit pa ushqim, pa ujë mund të jetojnë një farë kohë, po pa liri është shumë vështirë të jetojnë. Tani do të bëj një pyetje shumë konkrete, imamin nderuar. Një qytetar i Pogradecit, për çfarë duhet jetë mirënjohës? Se neve dim që nuk është se jetojnë në luks të madh, në fjalë ka njerëz të varfër edhe në hallë edhe në telashe, po ka edhe që jetojnë edhe më mirë. Pse duhet jetë në kontekstin e përgjithshëm një qytetar pogradecar mirënjohës? Qytetarët e Pogradecit duhet të jenë mirënjohës në radhë prandaj Zotit, Krijuesit gjithësisë, për shumë arsye. Dhe këta ja u drejtoj si nxitje për të qenë mirënjohës ndaj Zotit. Dhe po të ulemi dhe të meditojmë pak me vetë tona, do shikojmë që Zoti i Madh ne na ka begatuar me mirësi të shumta. Pavarësisht se njerëzit jetojnë në Pogradec në stresa jo të pasura, as të varfra, pa mes pasurisë edhe varfërisë, mes mirësisë edhe sprovave të kësaj bote, siç janë krizat ekonomike që kanë kapur komplet globin, por qytetarët e Pogradecit, unë ju drejtoj një këshill që të jenë mirënjohës ndaj Zotit, sepse në bazë të mirënjohjes dhe falënderimit ndaj Zotit do të vinë të gjitha mirësitë që neve i ndërojmë apo parashikojmë që ti kemi në jetën tonë të përditshme. Sepse Zoti ka lidhur shumë bukur me një fjalë Kur'an, me një ajet Kur'anor, ku thot Allahu i madhruar në Kur'an: "Wa in shakartum la yazidannakum." Thot Zoti i Madh, nëse do të jeni falënderues, do të jeni mirënjohës ndaj Allahut të Madhruar, Allahu i Madhruar me patjetër me siguri që do t'ju shtojë mirësitë edhe begatitë. Ky është premtim prej Zotit fuqiplot, i cili e ka lidhur ardhjën e mirësive me mirënjohjen ndaj Zotit. Pra kush është mirënjohës ndaj Zotit, Zoti do t'ia rregulloj gjendjen dhe do ta bëj të jetojë një jetë lumtur dhe të paqe, të paqme në jetën e kësaj bote. Ky
kjo është natyrisht, është për çdo qytetar, po konkretisht për qytetarët e Pogradecit, më fjalë, ata vet pse duhet të jenë mirënjohës, më fjalë, ndaj Zotit, edhe mirënjohës ndaj shoqërisë, edhe të jetojnë me ndjenjën e falënderimit dhe mirënjohës, pse duhet ta kenë? Duhet të jenë mirënjohës ndaj Allahut të Madhruar, sepse qytetarët e Pogradecit, po të shikojmë, Allahu i Madhruar i ka begatuar me një begati që nuk e kanë disa qytete të tjera. Qyteti Pogradecit gjeografikisht është i shtrirë dhe ka një pasuri të madhe siç është liqeni i Ohrit. Është i rrethuar me kodra me male dhe me një fushë e cila që quhet fusha e Starovës. Këto janë begati dhe mirësi që Zoti i Madh i ka mbledhur të gjitha në këtë qytet ku ne jetojmë. Dhe le të meditojnë dhe le të mbjellin burim dhe shpresë në zemrat dhe në shpirtrat e tyre, të shikojnë këto gjëra të cilat Allahu i Madhruar na i ka krijuar për ne. Dhe ne duhet jemi mirënjohës ndaj kësaj dhuntie dhe mirësie që Zoti i Madh na ka begatuar. Lazius Paradesi ka thënë në një nga poezitë e tij ka shkruar që Pogradeci është një nga ndër qytetet më të bukura të vendit tonë, i cili është begatuar me liçenin me të cilin njerëzit lahen dhe meditohen, në mos gabojnë në këtë shprehje, dhe është i rrethuar me fushat. Pra ka patur për qëllim fushën e Starovës me të cilin njerëzit punojnë dhe jetojnë prej saj, marrin furnizim prej saj, dhe malet dhe kodrat me të cilat ruhen në raste sprovash, në raste luftas. Pra këto mirësi i ka përmendur Lazgusi në një nga poezitë e tij për qytetin e Pogradecit. A mendoni se janë mirënjohës banorët e këtyre zonave këtu? Si e shikoni? Tani kjo është, nuk është unike, është pa komplekse. Natyrshëm që në Librasht, të gjithë trevën e Librashtit, mirënjohja ka qenë traditë edhe ruhet. Pra njerëzit janë mirënjohës, por natyrshëm që fatkesisht ka dhe njerëz që nuk janë mirënjohës. Si të themi, unë e konsideroj ato që nuk janë mirënjohës dhe falënderues, unë e konsideroj janë pak arrogant, pak u pëlqen mendja e tyre. Mbasi mirënjohja nuk kushton gjë. Si mendoni se mund të kultivohet më shumë ndjenja e mirënjohjes tek qytetarët? Në lidhje me ndjenjën e mirënjohjes, së pari një rol të veçantë ka familja mbi fëmijët e saj. Së dyti shkolla, po e le të fundit, por është më rëndësishmja, rol ka dhe besimi, i cili duhet kultivuar. Për fatin e keq, për një periudhë kohë, në Librasht, ashtu si kudo në Shqipëri, feja ka qenë ndaluar, nuk praktikohej. Dhe unë mendoj se nuk është se humbi ndjenja e mirënjohjes, po gjithsesi, me ringritja në institucionet fetare, ka shumë mundësi për ta kultivuar atë. Dhe një ndër ato, mendoj unë, një ndër mënyrat është edhe që të vendoset mësimi i fesë në shkollë, qoftë me një orë simbolike në javë. Nuk ka rëndësi çështja e besimit, se unë mendoj që të gjitha fejet konvergojnë në këtë pikë, nuk është se kanë kundërshti. Një qytetar i Librazhdit, për shembull, për çfarë duhet jetë falënderues ndaj Zotit? Nuk është se qytetarët e Librazhdit, domethënë, mund të jenë të veçantë në këtë pikë, pse? Por megjithsesi ka specifika. Unë mendoj që së pari qytetarët e Librazhdit, të gjithë rrethit, se jemi unik ne, duhet të jenë falënderues ndaj Allahut që janë të besimit islam. Janë të fesë islam. Po thuajse në të gjitha fshatrat e rrethit ka institucione fetare, u ngritën mbas 90-s, u rindërtuan ose u, do më thanë, u restauruan, do më thanë, edhe kjo është diçka e rëndësishme që ne duhet falenderojmë edhe për këtë. Së treti, ne jemi falenderues për burimet natyrore, për mirësit që na ka dhënë Allahu, klima, uj, bimësia, në rrethin e Librazhdit rriten të gjitha llojet e bimëve. Kështu që duhet të jemi falënderues shumë ndaj Allahut për të tëra, për gjitha këto mirësi. Mund të përmendish edhe shumë mirësi të tjera, po ceka disa. Vështirësitë ekonomike dhe shumë vështirësitë të tjera që jetojnë shqiptarët, por edhe banorët e kësaj zone. Për çfarë duhet jetë optimist një qytetar këtu, një banor i kësaj zone, për shembull? Çfarë mund të përmendim?
Natyrisht ka momente që njeriu i humbet edhe shpresat edhe besimin, që nuk është mirë realisht. Po duke ju lutur Allahut, duke ju lutur Zotit e gjithësisë, natyrisht mund të rriten mundësitë. Mbasi është fakt, si ashtu siç në sinë librasht, ashtu ndoshta edhe në shkallë vendi, probleme ekonomike si shtoni ju realisht ka. Kështu që në qoftë se falenderojmë Allahut, në qoftë se me durim mbështetemi në besim, natyrisht që Allahu do të na falë mirësi të pafundme. A mendoni se e falenderoj më mjaftueshëm Allahun për mirësitë që na ka dhënë duke filluar që nga drita, ajri, ujë, jeta, syt, veshët, gjithçka. A mendoni se falenderoj mjaftueshëm ne? Po në lidhje me këtë, realisht ne shpesh harrojmë. Nuk është se e bëjmë siç duhet, se po ta bënim siç duhet, ndryshe do të ishte. Gjithçka. Pra, ka nevojë që të forcohet besimi dhe të falenderojmë Zotin për gjithçka. Me qëllim që mirësitë të shtohen. Imam i nderuar, pyetja ime radhës ishte çfarë mund të bëjmë neve që ta kultivojmë akoma më shumë ndërbreza ndjenjën e mirënjohjes? Me sa shpjeguat juve, është një ndjenjë e domosdoshme, shumë e rëndësishme që njeriu të jetë mirënjohës ndaj Zotit, mirënjohës ndaj njerëzve, mirënjohës ndaj familjes, ndaj shoqërisë. Po si mund ta kultivojmë që kjo të vazhdojë tek njerëzit? Kjo është shumë e rëndësishme në jetën e njeriu, përderisa Zoti i Madh e ka sjellë njeriu në jetën e kësaj bote, me patjetër që çdo njeri që është në këtë botë duhet ta ketë të kultivuar në zemrën e tij dhe në shpirtin e tij mirënjohjen ndaj Zotit. Dhe kultivimi i kësaj cilësie, e cila ka qenë cilësia e profetëve, e besimtarëve të mëdhenj, e njerëzve të drejtë, e ka burimin tek besimi i Zotit. Njohja e Zotit, njohja e fesë, njohja e të dërguarit të Zotit janë tre parime bazë që mundësojnë kultivimin e kësaj cilësie të madhe për të cilën Allahu i lartësuar dhe fuqiplot ka folur shumë në Kur'anin që njeriu të jetë mirënjohës ndaj Zotit, sepse shumica e njerëzve janë mohus, ashtu siç e ka thënë Zoti, "Wa qalilu minan nasi yashkurun", të paktë janë për njerëzve të cilët janë falendërues dhe mirënjohës. Dhe ne si imamllar, si drejtues të xhamateve në për xhamit, na ka rënë një përgjegjësi shumë e madhe që kultivimin e mirënjohjes do ta kultivojmë tek të gjithë shtresat e njerëzve. Dhe kjo arrihet nëpërmjet njohjes së Zotit, pra duke njohur se kush është Zoti, kush është krijuesi i gjithësisë, kush është ai dhurues aq i madh që na ka mbuluar me begati dhe me mirësi. Të njohim se çfarë feje në ka dhënë ai, një fe e cila e bën njeriu të qëndrojë në rrugën e drejtë, një fe e cila e bën njeriu të jetojë një jetë të lumtur në këtë botë dhe ka premtuar për në botën tjetër shpërblime të mëdha për ata të cilët janë mirënjohës dhe falënderues ndaj Zotit. Pra besimtari apo njeriu kur e njeh Zotin dhe njeh fen dhe njeh rrugën e të dërguarit të Zotit, është shumë e lehtë për të kultivuar kjo cilësi shumë e madhe siç është mirënjohja në Islam. Pra juve na tregoni që njeriu duhet jetë mirënjohës pavarësisht sa do pak të ketë, po të jetë mirënjohës, po a nuk përbën kjo një kufizim për të ecur përpara dhe për të kërkuar më shumë, apo është gabim të kërkosh më shumë? A bie ndesh kjo me ndjenjën e mirënjohjes? Zoti thotë që falenderoni dhe unë ju ashtoj. Por nga ana tjetër, kur ai na shton mirësitë, kur ai na shton pasurinë apo mirëqenjen që ne i kërkojmë, pa tjetër që kjo kërkon një falenderim më pas. Për shembul, nëse ne i kërkojmë Zotit që të nashtoj pasurin, nuk ka asgjë të keqe në të. Por, ne duhet t'i japim hakun pasuris duke i dhënë zeqatin, pra duke i dhënë sadakan, duke nëse ne i kërkojmë Zotit pasuri, ai na jep, falenderimi i kësaj duhet të jepet me anë të zekatit, duhet të jepet me anë të sadakas, sepse në një farë forme ka disa mënyra të falenderuarit. Kemi të falenderuar me fjalë, kemi të falenderuar me zemër, kemi të falenderuar me gjymtyr, dhe njeriu duhet jeti vetëdijshëm kundrejt kësaj. Mendoj se sa më shumë të shkollohet një njeri, sa më shumë të lexojë, sa më shumë të qëndrojë në ambiente me njerëz të cilët janë të vetëdijshëm kundrejt këtyre mirësive, janë më të qytetëruar,
Kjo normalisht ndikon edhe në formimin e kulturës së njerëzve për të qenë mirënjohës dhe falenderues. Normalisht edhe në hulumtimet shkencore që janë bërë, është vënë re që njerëzit më të lumtur, njerëzit më optimist, njerëzit cilët marrin më shumë kënaqësi nga jeta janë ata cilët në jetën e tyre të përditshme e përdorin shumë falenderimin. Jo vetëm ndaj Zotit, që ai është i pari që meriton të falenderohet, por edhe ndaj njerëzve të tjerë. Pra në një farë forme njeriu kur falenderon, sikur rehatohet, sikur e heq atë barrën që ka mbi supe dhe merr më shumë kënaqësi nga jeta. Përderisa jemi një shoqëri deri diku e lumtur, le të themi, mendoj se janë mjaftueshëm falenderues edhe ndaj Zotit, edhe ndaj njerëzve të tjerë. Besimtari gjithmonë duhet të jetë kërkuesi të mirave, jo të kufizohet, thotë këto kam dhe mos kërkoj më, sepse siç e kam thënë në fillim të kësaj interviste, burimet e mirënjohjes apo të kultivimit të mirënjohjes në jetën e njeriut janë prej Kuranit, prej fjalës së Zotit, prej jetës së profetit Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, dietarëve të mëdhenj. Dhe Zoti i Madh na nxit dhe na inkurajon, na thot në Kuranin famullart një lutje të cilën neve e bëjmë gjithmonë: O Zoti ynë, na jep mirësi në këtë botë edhe në botën tjetër. Na ruaj prej ndeshkimit të zjarrit, na fal ne prindrit tanë dhe besimtarët ditën e llogarisë. Pra kjo lutje, po të meditojmë rreth kësaj lutje, çfarë na tregon? Na tregon që besimtari duhet të jetë kërkuesi të mirave, por në të njëjtën kohë duhet të jetë falendërues për atë që ka. Pra të shikoj ato mirësitë që ka dhe ta falenderoj Zotin, sepse të ndjerit i kënaqur me atë që ke, të mundëson që të jesh falenderues edhe kërkuesi i mirësive të tjera. Sepse kështu na ka mësuar profeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Madje do përmend një thënie të profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: "Është e habitshme jeta e besimtarit. Kur e godet një sprovë, ai duron, dhe kur e godet një e mirë, ai falenderon për asaj të mirë dhe gjithë çështja e tij është mirësi." Madje dietarët kur e kanë komentuar këtë thënie profetike, kanë thënë që njeriu besimtari, i cili jeton mes provash dhe duron ato të cilat ai është provuar, jeta e tij është mirësi, sepse Zoti i Madh e ka rojtur nga një më e keqe se sa ajo që i ka rënë. Dhe nëse begatohet me mirësi, pra i jepet, i shtohet pasuria, i rritet posti apo mirësitë të kësaj jete, kësaj bote, ai e falenderon Zotin edhe i jep prej asaj të cilës i ka dhënë. Dhe kjo është për kufizimin e mirësisë, pra të jesh falendërues ndaj Zotit për atë që të ka dhënë dhe të japësh prej asaj që Allahu i Madhuar të ka dhënë, dhe kjo e përmbyll të qenurit mirënjohës ndaj Zotit. A mendoni se janë mirënjohës njerëzit sot? Si është situata? Sipas një studimi të bërë nga Fondacioni John Templeton për qytetarët e Amerikës, por edhe më gjërë, është dalë në përfundimin që njerëzit janë mirënjohës dhe e dinë që mirënjohja indikon ata pozitivisht. Por problemi qëndron që ata nuk dinë ta shprehin, nuk dinë se si të thonë faleminderit. Po si mundet ta kultivojmë shpirtin e mirënjohjes, madje që edhe të dinë ta thonë njerëzit? Do jepja dy pika shumë të rëndësishme këtu. E para është kur njeriu ndodhet në një situatë, ta kthej përmbysë atë dhe të shikojë se çfarë urtësie ose të gjejë urtësinë e fshehur brenda saj dhe të shikojë çfarë mirësie po i jep ajo situatë në të cilën ndodhet. Dhe këtu do jepja një shembull nga Nën Tereza, që ne e dimë që ajo e ka shfrytëzuar gjithë jetën e saj në shërbim të fëmijëve të varfër të Kalkutës. Por ajo çfarë shpreh Nën Tereza vetë është që unë nuk i ndihmova ata, përkundrazi, ata më ndihmuan mua që të rritesha shpirtërisht. Dhe e dyta, dhe kjo shumë e rëndësishme është, do këshilloja që njerëzit të mbanin një ditar personal, që të shënonin çdo gjë të mirë që u ndodh te brenda ditës. Kjo do i shtynte ata që të ishin më falendërues dhe më mirënjohës për gjërat që Zoti ju jep. Tani neve shikojmë që në Shqipëri për shembull varfëri ka, po ndonjëherë papunësi edhe ka, po edhe smundje, edhe vështirësi, po edhe probleme sociale, po ka. Për çfarë të jetë një shqiptar mirënjohës? Në fakt, kur hedh një vështrim të gjerë mbi situatën aktuale në vend, duket sikur më shumë e shtyn njeriu në pesimizëm sesa në optimizëm, por ti jesh optimist do thotë tash është ardhmën plus shpresë për jetën. Dhe fakti që ne nuk e dim nëse po të ishte ndryshe do ishte akoma edhe më mirë për ne, na çon që ne të jemi falendërues edhe mirënjohës për gjendjen në të cilën jemi. Kur njeriu është pesimist,
nuk vlerëson mundësitë që janë dhënë, përkundrazi e mbyll veten si në një kafaz brenda dhe nuk arrin të vlerësoj gjërat. Dhe kur nuk arrin të vlerësoj gjërat, atëherë është mos mirënjohës për ato që ka. Besimtari është falendërues kur është i bindur e me vetëdije të plot, se çdo mirësi e begati që ka e që përvetëson, është prej Allahut, Zotit të gjithësisë. Ai e thellon akoma më shumë këtë mirënjohje, duke i shfrytëzuar ato që Zoti i ka falur, në mënyrat që Zoti është i kënaqur, dhe sipas nivelit të mirësisë që përballet, njeriu falenderon. Falenderon duke adhuruar Zotin, falenderon duke i dhënë hakun çdo mirësie, e falenderon duke i shijuar e duke i shprehur mirënjohjen e fjalë e vepra në rrugën e hajrit. Në qoftë se do t'i bëja një sentencë mesazheve të sotme, do të thoja se Zoti të ka krijuar të denjë për dashuri, për shëndet, për lumturi, pasuri dhe të gjitha gëzimet që jeta ka për të të ofruar. Gëzoju cicërimave të zogjve, kënaqem me fladin e erës, përqafoje ajrin e mbushur me larmin e aromave të luleve, përjetoje gurgullimin e ujit në lumenj dhe ujvara, sodit kodrat e malet me gjelbrime pem të larta, valzo me dalgët të liqenit. Gëzoju jetës, me ndjenjë mirënjohje dhe falenderimin ndaj Zotit të saj, gji mirënjohës edhe ndaj njerëzve dhe ndaj çdo kush që ka sa do pak vend në jetën tënde. Duaj njerëzit, kontakto me ta. Tregoju atyre mirësi dhe i autentik ashtu si kurse ti e krijuar. Jetoje jetën tënde ashtu si çdo që ta jetosh. Qëndro brenda kufive të lejuarës, që janë të gjerë sa horizontet e qiellit për të marrë kënaqësi nga jeta. Por mos harro se jeta e kësaj bote është e shkurtër dhe mos bëj gjëra që do të ndihesh i penduar për te. Mos harro, Zoti të ka begatuar me mirësi pa fund, të ka dhënë vlerë. Ti je me vlerë sepse ti je. Ti je me vlerë sepse ti je vetë universi. Ky është përfundimi dhe ky është gjithashtu edhe fillimi.